по филоме моментин башк, што бое филоме да јавам башк да дојаѓу телеши кој, кој ќе ми прегадитор еден материјали интересант, ја пристојам шум материјали ме актуалитет, пор еден темен е биседа за да ги ми мјафт актуали, се псеш ние теме цила нук ште рон кур. Kam të ftuar një shkrimtar i cili me penën e tij themi ka shpirt imagjinatën tonë në një dimension krejtësisht tjetër dhe na ka bërë që ndoshta edhe tema delikate, sidomos temën e dashurisë, ta shohim edhe me një sy tjetër. Besoj se tashmë e dini sepse personifikon më së miri këtë temë, bëhet fjalë për Albatros Regjaj. Përshëndetje, mirë se vjen moment. Faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi t'ju kemi sot, aq më shumë ta fillojmë javën bashkë, kështu edhe me shikuesit tanë. Shpresojmë që të jetë një javë e mbarë për të dy. Si është një hënë për një shkrimtar? Se gjithë ne e dim për punët e rregullt, apo si është për juve? Për mua e hëna është kryesisht dita kur unë punët e mija që i kam në Prishtinë, që tjetës për ditëshme, atë natyres administrative, private, tjera, në përpiqem me i kry gjithë atë hëna. Duhon se njeri ju ka dhe ju pagu në i fatur, në i diska. Edhe këto zakonisht e hëna është dita ime që unë ja përkushtoj ty në gjonave që unë i konsideroj shumë të lodhshme. Edhe kam dëshirë me i krytë në fillim të javës, edhe pastaj duke shku më tutje në ditë tjera të filloj të orientohem në gjonat tjera. Sepse unë jam një jasë tipi që nëse vishë pak jam shtu si me dy mene, pak i lodhër, e lodhër, se lodhër i krytë për atë punë, që amunë marrë më akput rrimë në mu që merra unë më atë punë. Edhe, shtu që të punë që më grumullohën, kam dëshirë me kry ditën e hanë, shu që 5 martës unë t'i përkushtohën qefit temë. Albatros, është një loj sekreti kjo që sa po e thatë për shambull që momentin që jam me dy mendje e lo, thjesht nuk e ngarkoj vetën. Se ngarkoj vetën foreq. Êshtë lak stres kjo jetë? Një pjesë madhe tjetës time e kam kalu duke e lo dhe vetën time. Ajo është janglisht të quin overthinking. Dhe një pjesë e madhe njerëzve vujnë për kësoj gjëje. Kjo është vujtje, realisht du të me qujtë vujtje, ku ti menon shumë për një sen, prekupohesh, fiksohesh të në Shqipëri, fiksohesh për një sen, dhe ajo gjëja është dështa, mund tjetë gjëja për diken shumë banale, shumë e kotë, po për ty, fundi botës, është ti e bënë fundi botës. Edhe kjo që ka këtonë vujtje, une kam kalu një pjesë mirë tjetës dhe një vujtje të tjilë, dhe një moment thosh, është, do më në anglisht thojnë it is what it is, dhe këmë pa një film, se më e menë që një film ka qenë, kura e thot it is what it is dhe pas ta i shanë aty, dhe dhe me këvazhdoj unë e jetën, dhe pja ti momenti e kam adaptu këtë model jetë, është një situatë që nëse nuk muj me zidhë, ose më duket e vështirë, ose më aprish, kësu Terezin, tripin, si thonë këtu, unë e lo. E lo për një ditë tjetër, dhe hisë e lo dhe kokën për atë punë, dhe kur takojmë misë, thojnë, ej, por i nohësh, oj, për të... Tu është qështja që në fiziku, duan, pamja jashme është... Ajo që ka ne reflektojmë në t'i kohët shumë prej mënyrës se si e përjetojmë botën. Nëse botën e përjetojmë si diska cikletshme, ti mund është me përdorë që farë do me i kapi, mund është me veshë që ka dush, prap ki me reflektu, thuj se ki peshen e botës për mi vetë, ose e moj menë kërë më thonë, ju, je bosë mi posë 200 vjetë, e moj menë si shpreje. Dhe është shumë është me rëndësi kjo që me pranu disa gjona, janë si janë, s'mu ishme, këtë moment s'mu ime ndryshun. Do shta nesër e ndryshoj, sëpse ti nesër i ndryshoj. Njeri ju nuk është kur i njejt në moment e ndryshme. Ata njerë që vazhdojnë t'jetë njejt, ata dhujnë shumë. Sëpse është një shpreje që e ka thonë në Buda që shumë është rëndësishme kjo. Mu pëlqenë si shpreje kjo thonë një Buda, është e përkoshme, asë një gjënë nuk është e përjetëshme përveç ndryshimit. Se dhe gjdo se ndryshëm, shumë dhe kjo duket e fort, po me kalimin e kohës fillon mu rëmyga, paka në gjenë ndryshohët. Piramida, krejt gurë, po me kalimin e kohës fillon mu gryjë, ndryshohët. Gjdo se ndryshohët përveç ndryshimit vetë vete. Se që kjo seni që në gjëra ndryshohën, kur nuk ndryshohën. Kjo është regula e natyres. Ti nesër, mund t'jesh dikush tjetër në kuptimin, je ma energjik, je ma pozitiv, dhe gjëja që djetu ka duk e pa mundu sot, kush ka qena i budal që s'ka dit me zilëtë. Edhe unë e kam përqafu këtë model jetë, është filozofi budiste kjo e lindjes, po e hasë edhe në kultura tjera, po në forma ndryshme, është që mos krijo varësi pijonave që nuk mishmi kontrolu. Ne vujmë, kjo është bërim vujtje, kryojmë varësi pijonave që s'mi mi kontrolu. Për shemë, s'mi kontrolu burrin,
Nuk me zi, s'kush me kontrolu fëmin, nuk me zi, s'kush me kontrolu që këputën drita, që nalët rryma, që nalët duj, s'kush me kontrolu rëmujën trafik, që blokohët, edhe tjo, ato e në gjona që ti s'kush me kontrolu, dhe nuk du të me kryu tash varsi për faktët që ti s'munësh me kontrolu ato gjona. Thjesht e pranon, it is what it is, kjo punë, kështu dhe nesë ndryshon. Me gjitha dhe shumë e vështirë për dikën, sepse ndoshta për me arritë këtë shkollë, duhet shumë, jashtë zakonisht shumë umorë me vetën. Jo, me i folë vetës shumë? Jo, duhet godzim, nuk duhet më marë, kjo është prallë me mretë. Se duhet kështu se, duhet të ledzosh, duhet të meditosh, duhet, po këtë e në kritë palavra futja këtë. Thjesht njëri duhet me posë godzim, godzim me mu balafaqu me një sen që ty, për ty është shumë si kleqme, është O shumë e sikletshme me ndryshu një vendim që ti një praktik, një mënyrë caktum e tjetuarit, gjithë e presin për teje. Po ti me posë guzim, pëp, unë e them në një prej librave të mi, them nuk do hapi vetëm një faqe të re në librin e vjetër, se faqe a re i libri vjetër të zhbudalo kuj njëjtë. Më lojë hapi një faqe të re në një libër kretëri. Së po hecë këj libër. Ma së kërë filmin që e këqyrë që ti banë e eva, pëse me këqyrë, së të ndronë kanalin. Unë e ti po flasim, në dikush me thonë kusho kjo budalë që po fletë, aty e ndronë kanalin. Kjo është, kjo akt lirije, do një farloj guzimit brendshëm kjo liri. Njëjtë është edhe me këto gjëra, thjeshtë faqe e rejme një liber tri. Me që po flasim për shkrimin, ka kohë që s'ke shkrujt? Sepse nuk ndjej që kam diçka të bukur për të thënë. Në ka një kod gjatën jam në një vorbul, menimesh, ta që kam fillu me dale, e vretë, e më pak më kështu me style, është me italiano, më ande, më këndë. Po kam që një vorbul të mendimeve të erta. Ndikoj Covid-i, pasaj e zëzimësia, edhe nuk doja, unë ku duha të shkruaj, gjithë më duha të shkruaj diçka që du t'ja botës diçka të bukur, diçka frimzuse, diçka pozitive. Edhe ajo që unë ndjeja mrena vetës nuk ishte t'ilë. Edhe për këtë arsye ju kam rikthy disa gjonave tjera, i kam rikthy shkollës, kam kry një 2-3 shkolla këto vitet e fundit. Është një përvoje jashtëzakonshme, më rikthy mrapa, më marrë me gjona për fillimit. Kur thua ju kam rikthy shkollës, për çka e ke fjallën konkretisht? Po jam bëhë, kam shku në vitë parë me 19 vjeqarë. Fakultetin juridikë tash jam të e kry, edhe një 2 muaj e kry. Edhe kam shku shkollë me... Me 19 vjeqarë, ata sa kanë dollë për shkollës mesme, unë kom shku në klasë me ta. Si është me ndoj klasën? Edhe shumë interesant ka qenë. Ka qenë e jarë zakonshme, ishte situata që ata të njohin si figurë që kanë po në TikTok, dikush Instagram, dikush televizor, dikush e kalizun e liber. Apo shkanë maturë si vjetë? E absolventiada. Absolventiada në fakultet që nganë. Dhe pastaj ka profesora që janë ledzus të mi, ka... profesoresha që të njohin ndryshe. Qka të shtyri për kresht një juridik? Së mune kam dasht atë idejnë që sikur Amerikanë të shkosh në gjukatë aty. Pa, Your Honor, objection! Objection! Dhe me ka e përqek ajo skena. E shën të ardhme se... Ja, unë e shën, e kam dërmen me vazhdu edhe ciklin tjetër master, ndoshtë edhe doktorat, me bëhe një doktorat të dytë. Po, unë më tepër e kam për arsye teorike, merë me më përqenjë qështet kushtetuse, që janë transishme, qështet drejtave të njëri jutë, qështet pastaj administrative të drejtate punëtorve, në gjonat të tila që, përshamë një avokatët e rëndomë të ata më merën me penale, me civile, unë nuk jam i asaj fusha, asë mu i me bo karierë, për me bojtë karierë ti duhet janë njësër si 23-4 vjeqartë përsh praktikën e të shkoshe, Po këto qashtet drejtave të njëriju, drejtave të fëmijës, drejtave të grave, drejtave të burgosurve, drejtave të punëtorve, janë gjona që mu m'interesojnë shumë. Por një nënën tjetër edhe kër përfshirësht në debate, jemi i përgaditur, din që a fletë, më thënë, nuk është aty thjeshtu në mendoj. Unë jam tip kurios, jam student i përheshëm, e përqekët, jam student i përheshëm, gjithmonë të mësoj, edhe në TikTok, Feedin e kam kanale të tila, kanale të historis, kanale drejtave të njëriju, qështjeve juridike, qështjeve të siguris. Pra me një fremë njërës e tjetër, ke qenë autodidakt për këto qështje që bëjë përmendë? Pa, absolutisht, absolutisht. Unë jam eksplorus, do nënë më përqenë shumë kjo që të eksploroj, të mësoj gjonat të reja. Njëriju duhet të apranoj faktin që nuk mund t'jeshtë gjithë dishëm.
nuk mund të jesh njeriu që ka përgjigje për të gjitha, nuk mund të jesh njeriu që kupton të gjithë. Duhet mësosh dhe kur mësoni rifreskon trurin, rifreskon shpirtin. E gjen një lloj kënaqësie te vetja jote pse un pa e baj këtë. Albatros është shumë e vështirë të shohim në pjesën ku dominon çështja serioze, kjo për shembull për të drejtat e punëtorëve, për temat e ndryshme, përderisa ne jemi mësuar me pa një albatros që dukshëm bukur dallohet me shkrimet e tij në dashuri. Gjë tash, këto janë gjëra të lidhura. Te libri im Rebelimi i Lelus, unë them që dashuria duhet të jetë në thelb, në themel të çdo gjëje. Nuk duhet bërë gjërat pa dashuri. Edhe në politikë, nëse të vendosë merresh me politikë, thoi njerëzit, a politika profesion. Janë disa profesione që nuk duhet me i pa vetëm si profesion. Për shembull mjeku. Mjeku duhet të ketë një lloj dashurie ndaj njerëzimit. Duhet të ketë një lloj dashurie ndaj botës. Njerëzit që kanë pas përvoja në për spitale, edhe unë jam një prej tyre, e dinë sa është rëndësishme kur mjeku është i njerëzishëm, kur është i dashur, kur vërtet i len përshtypje fati pacientit, gjendja pacientit, don ajo është i përkushtuar. Ai betimi Hipokratit vjen vet. Vlen vërtet për atë. Nuk është domethënë thjesht profesion. Nuk je mjeshtër televizorësh ose mjeshtër frigoriferësh. Don kjo është mësuesi. Do të jetë me një dashuri ndaj brezave tashëm, përkushtuan ka diçka fisnik. Politika po ashtu do t'jetë t'ilti, e don atë dheun, i don njerëzit e tu, e don t'ardhmën e brezave që po vinë, don me bo diçka që njerëzit me majtë me në atë punë, jo t'jesh me shku me bo i pozicë, aty mi mordo të ndera, mi mordo para, ne këtë njerëzit, kështu e në shumica. Edhe dashuria është në thelbë kretin, në kam thonë të libri im Rebelimi i Lulus, kush e ka lezu, që nuk banë këto gjona pa dashuri. Për këtë arsye, kur flasim për dashurinë, kuptimin e ndjenjes më e bukur, ti nuk imagjino tash si ndihet një njerëz që kur i shkelen drejt punon tërë ditën, edhe i shkelen drejtat më themelore. Ai nuk e don vënën e vet, nuk e don shoqërinë e vet. Ai është i dhënum, ai është i dhënum. Si kam e dosh tash partnerin? Do të don partnerin, po tërkon kam ja lodh kryt për atë vujtjen e vet. Dhe pret që partneri vet kam e kuptuar. Ose ka situatat nga ma tjera, tonë, këto janë gjonat lidhuna, dhe nëse ne dojmë me ndryshu këtë shëshnin tonë, me ndryshu këtë vendin tonë, duhet me tregu të ashurin dhe i vendit, duhet me tregu të është një shprejë që unë e themë, okej, po, unë e pedu vendin tim, po duhet të ndje edhe vendin im duke më dashmu, dhe vendin jonë nuk në jep dashurin neve, nëse këta njerës cilet personifikojnë me këtë gjën tonë kolektive, politikant, mjekt, mësusët, policët, nuk japin dashurin dhe i venit vetë. Këtë janë të lidhura, për ndryshë veni jo nga duke si e ikër, u me ikë për këtu. Nuk i ki njerëzit pëse s'kanë pare. Nuk i ki njerëzit s'kanë rogat e kësia, se shkojnë Itali, për shemull, rogat janë paka shumë si këtu. Pse, thotë dikush, po nuk është, po e vërtet, ose 800 euro, 900 euro e pagun qiron, sa pagun taksa, edhe në fund ngelin 3-400 euro. Pa jo është i lumë tërma ato 3-400 euro që ngelin, sepse dhjet i sigur, dhjet i vlerësum. Edhe këto janë sene që duhet me ndryshu, kështu që, po, unë këtë gjithë duhet t'ja japë njerëzve, që edhe sene, për shumë të lagja ime këtu ku jetojnë Prishtinë, unë jam shumë i angazhum në qërshqit komunitetit, edhe lodhën dhe herë shumë, shumë e lodhëshma e punë, më marrë me ashtë me liftin, më marrë me nalë e tuji, më marrë anë e knina, me bo gjë, shumë e lodhëshme, po unë kam dëshirë me bo atë gjë, sepse dikush duhet me bo. Dikush duhet me ba, është mënyra ime që unë du mjë të regu aty një fshinve, kojshive, që dhe pse nështë ta nuk ta komi, dhe pse nështë ta jam i Youtube, së thamë mirë ditë, asë unë jam tip shumë i Youtube, bëham horë me njerës. Pse jenë mendime të matë e ke botën tonë? Bëham horë me njerës, bëham thënë qarë me në madhë jo kjo, e ke pradyshë, nuk ka e vërtet ajo, thjesht jam i humë, të merë jam si humë i komplet. Edhe du mjë të regu që, okej, unë kështu e shprej respektin, dashurinë time që kam për ju. Jo vetëm e fjallë, një shkrimtar i cili nuk ka lë vendin vetëm fjallë për edhe veprave. Ato gjona janë të lidhura, për këtë arsye ne jemi bo milet i palumëtur, Adelin, jemi bo milet i palumëtur, për këtë arsye, sepse nuk e ndjejmë të komshia, nuk e ndjejmë të partneri, nuk e ndjejmë të tjetri, që ky njëri të vlerëson, të respekton, sepse si shprejet dashuria, dashuria shprejet në për vlerësimit dhe respektit.
nuk shpreh dashuria vetëm me puthje për qafime, sa na është dashuria intime, që ti ja rezervon një personit veçantë. Po dha ti personit veçantë, ti kote puthe e për qaf, nëse nuk ja shpreh vlerësimin edhe respektin. Këto shkojnë bashkë, këto janë shtylla themelore të dashnisë. Kur flasim për dashurinë, e tham pak a shumë një koncept kështu, shëtitëm kështu në për tema, por ta kuptuar para. Kjo është e pashtershme si koncept. Gjithashtu e përmendët edhe që ka ndoshta njerëz të cilët ato probleme gjatë gjithë punës i kanë sjellë në shtëpi, edhe është e pamundur pasaj ta duash personin e zemrës sepse janë ato problemet që na ngarkojnë mbi kokë. Cilat për ka edhe ashtu çifte të atij lloji të cilët ndoshta i kursejnë këto probleme dhe kur shkojnë në shtëpi, në momentin e parë gjithçka mbyllet, gjithçka është lënë jashtë. Cili çift vepron më mirë sipas tyre? Në mendimin tim asnjëri as tjetri nuk e ka mirë. Duhet një mes. Do të thotë ti e ke një njeri për krah vetes që ti ndihesh mjaftueshëm i lirë t'ia shprehësh gjërat e tua, t'ia shprehësh problemet e tua, t'ia shprehësh brengat e tua. Edhe njëjë sikurse që e ke lirinë me shpreh, duhet me pas edhe një lloj vetdije që kur është boll. Domethënë, arsye ti e ke njeriun në krah, se don mja thon këtë, do me ndje mbështetjen e personit. Por zakonisht në jetë pak janë jetë reale, se tash ne po flasim për situata ideale. Pa. Në jetë reale pak janë ata njerëz që dinë mi balancu këto gjëra. Ne kemi një tendencë me lodh partnerin. Unë e përdori fjalën partner shpesh. Burr, grua, i dashur, i fejuar, bashkëton, hiç somerancia e punës. Sot njerëzit gjonat më të ndryshme i kanë përçafu. Kjo e jeta modern. E lodh partnerin, e lodh partnerin me ankesa, e lodh partnerin me fjalë, e lodh partnerin me gjykime, e lodh partnerin me... Kush më shumë? Edhe... Ta më të vëmë e shkujtë. Tash varet, nuk menoj që ka këtu nëjë diferencë, se cili e bënë në mënyrën e vetë. Për shumë, një femër mund do të fletë 20 fjali edhe nuk të lodhë sa një moshkullë i cili thot një fjalë shumë të ranë. Nuk është më rëndësi nëjë herë çka thu, po në erë më rëndësi si e thu. Në erë nuk është më rëndësi si e thu, po është më rëndësi çka thu. Do të thonë nuk ka një mes të artë në këtë sen. E thjesht e lodhim partnerin. Nuk duhet mi lodh partnerin. Ne si qenje jemi në gjendje ta durojmë vetëm lodhjen natyrë që e ki instinkt, për shembull, prindi për fëmijë. Prindi kur nuk lodhet për fëmijës vet. Edhe kush e di çka më ndodhe, më menun te mamim, si gjë, do të thonë gjithmonë është në gjendje më balafaqu ma të situatë. Po njerëzit tjerë si ki mami e babi. Ha. E ke, do më thonë. Edhe është duhet me kursy, ndoj herë partnerin për gjonave të te për ta. Kjo është, janë ato finesat e vogla që e menagjojnë jetën në qiftë. Kur flasim për jetën moderne, ashtu si që cekët, gjithmonë e kemi dëgju këtë shprejën, dashuritë më hershme në korat më të vjetra nuk përsëriten më. Pse? Dashuritë sot më janë interes apo janë dashuri reale? Ja, dëgjoj tash, secili brez flet për brezin e kaluam apo për para ka qenë ashtu. Domethënë edhe kjo është një film interesant Midnight in Paris me Nathan Paris nëse e ke pa me Owen Wilson. Ai ka dëshirë të jetoj në kohën e idhujve vetvet edhe me diçka magjike shkon në kohën e idhujve vetvet. Kur i takon idhujt e vet, ata kishin pas dëshirë me jetu në kohën 100 vjet përpara. Njeriu në vetveten e vet nuk ka ndryshuar shumë pavarësisht zhvillimit teknologjik. Në të kaluarën dashuritë janë duk më të mëdha, për arsye se njerëzit janë shprehë me sentenca më të komplikuara. Kur ka dashur me shpreh dashurinë, ai ja ka nis për shembull, që supozoj unë do të thyesh, a thon ku jeton ti? Prishtinë. Po. Ku jeton? Brengdivë, okej, brengdivë, tashti përsa. Unë ja kësha njësë, pej veternikut, kisha dalë, në mshirë, pe e mshirit, gjami të lapit, e se, dhe, sa kësha më rritë e bregu i dilë. Me sentensat mëdhajt, bukra, e përshkrime, gjona, edhe ajo duket shumë glamuroze. Sot ka ndryshu koha, sot ka ndryshu mënyra, sot një emoji, një mesaj i shkurt, njerëzit i shprehin ndjenjat, ja qënë një këngë caktuar, ja qënë një diçka. Po ka ndryshu mënyra e... Kjo nuk do të thotë që njerëzit ndjenjë më pak. Ajo çfarë ka ndodhë, dhe kjo është vërtet për keqardhje, është që njerëzit sot për kundër zhvillimit madhë, gurrojnë të shprehen. Gurrojnë bandje ma tepër se ata në të shkuarë.
edhe ngurrojnë shprehje. Nëse prindërit tonë, për shembull, ka qenë gjendje të shprehen me pjedhvet situatave në 5 situata të shprehen. 5 i kanë kaluar si e ka qenë siklet. Brezi tash 2 i thot, 8 i kalon neshti. Pse? Sepse presioni për të gjykuar është më i madh. Përpara ti edhe nëse ki gabu në gjë, kanë marrë vesh një 4-5 vet edhe u ika e punë. Sot shkaku i rrjeteve sociale ti punën tonë e merr vesh gjysma e globit, për shkak nëse je njëri që puna jote ju intereson të tjerëve. Edhe kjo e ka rrit frigën për gjykimit, që do më thonë më gjykoj njerëzit po na horë, dhe për shkak në njerëzit të mi, ndoherë jo thamë shre ka me folë, sot për kur mos folë për mua, ne këni, mos më përmenë, sepse e ka natë frigën e gjykimit. Edhe kjo ndodhe dhe në raport, për shkak ose ti donë mi shprejë diqka, friga që mundet me gjyku personi, po jo ma te, ndoshta jo atë shumë personi, po rrethi ati personit, rrethi ytë o shumë e modhe, edhe njerëzit po ngurojnë. Edhe kjo i bënd dashurit të duken sot më tegra pak, më arrogante dojë herë, është shprejë që këmë përqafu kove të fundit, më të cikletshme, që nuk do duhet ishtë ashtë. Në mesën e gjithë këti, themi, kësaj mjegullet që bizotranë në kohërat moderne, si ta dim që është i duhuri apo i duhura? A e dim në atës. Ku djetë? E dim ti direkt, se cili zoti në kalon i detektor mrena. Kemi një zot mrenshë, edhe ti si ta shetë të tjetëri, në ti e dim, e ndjenë atës gjithë. Tjetër gjithë është që ne vendosim, hajtë se ta injërojmë këtë zot. Ky zot mrena kur nuk në gënjen, në interpretimin asoj se qka është tjetëri. Ne kemi ato si detektor të gënjeshtrave të vogël, ta qujmë ashtu, e ki mrena shpirtit. Edhe unë gjithmonë ju them njërëzve që duhet të dëgjosh këtë zërin e mrenshë. Qa të thot aje? Aje parit, më thonë, qa të thot? Edhe nëse e ndjek atë zë, e zbërthen situatën. Shumë të në kohës, ne vendosim të besojmë gjërat që ne na pëlqejnë. A më do në po të du, a më do shumë ose shumë të du. Vërtet, dhe në fund tjetër, pas taj punë që është vinë. Mirë, për gjatë rrugës, shohim që ndoshta dalin edhe ato sfidat, problemet, barierat e tjere tjere, ku me syrë ndoshta është gjelozia? Është fiksim, është gjelozi, si dhe që e quajmë? Dëgjot, apo ne Kosovarën ndoshta e kemi edhe ndjenjen e kontrolit të njëri tjetërit? Dëgjot, jo, tu Kosovarët nuk dalojnë për shqiptarëve tjere dhe shqiptarët nuk dalojnë për njerëzve tjere. Njerëzë të është janë disa elementa aty për cilat duhet mi trajtu psikologia. Po se cili njëri në natyrën e vetë është pak teritorial. Edhe teritori nuk nënkupton vetëm hapsiren fizike, po nënkupton edhe njerëzit me cilët ti ki kryu një farë grupi, një farë tufe, kështu është instikti jonë shtazorë që ne e kemi. Edhe të është instikt natyrorë është këndjenja teritorialitetit, është gjë krejtësisht natyrore kjo. Njëri ju kam bjetu, se përdojnë të kërë shikonë, përshamu, ti ke dy durë, dy kam, pak flokë, s'ki flatra, s'ki aso thoj të gjatë, nuk i dhamë kështë fështirë, nuk i muskulatë, njeri ju është qenje brishtë. Edhe arsyja pëse njeri ju kam bjetu në atyre, pëse nuk në kanë hangër ujqit, pëse nuk në kanë hangër luantë, orse pëse njeri ju e ka këtë instiktin e frigës dhe dyshimit, për gjonave që ju kanë duke të rëzikshme, o largu, për gjërave që s'kanë duke sigurta me dyshim kanajt. Edhe tash është krejtësisht normale që ti tash përballë një diçkaje, me pas pak frikë, me pas pak dyshim, të janë një gjëra krejtësisht normale. Po pastaj, janë disa njerë që i qojnë këtu senë në ekstrem, edhe ajo kalon në gjona për cilat duhet më marrë psikologu. Njerëzit, kur njerëzit cilët merën me këto fiksohën, kryojnë varësi për këtyjnë dramave, se këto janë drama, janë vujtja, janë ankë, thosh piklim, e harrojnë një gjithë që në qift ti je me marrëveshje, je me pëlqim. Nëse të pëlqen me najtë njëri, rrenë. Nëse nuk pëlqen, nuk rrenë. Nuk të marrë dikush me zarë aty. Nuk i aty sepse i ke pushkën majet balet të rrisë se për në ishe iku ajo punë. Edhe, sikur t'ja përkujtojmë vetës ne këtë detaj që të jesh në qift me dikend, kalosh ko me dikend, është me marrëveshje, është me pëlqim, është diqka që ti donë t'a bësh, këto sene binë në plan të dytë. Ti thush vetë se unë s'muj me majtë asken me zarë. S'munësh me majtë asken me zarë. Ka disa njerës thjesht janë aso natyre.
që s'mundet me nejt me një njëri, ka dhe njerës të tjilë që s'mund përkushtohet me një njëri të vetëm. E ka një natyrat ma vetë, s'mund të ndryshosht tja të gjë. Thonë, ose e pranon ashtu si është, ose e vazhdojnë jetën tënde me dike tjetë. Shtu që gjelozin si instikt natyror, si ndjenje territorialitetit, në regull jemi, unë, ti, se cili e ka ato, s'ka njëri që nuk e ka, e thot që se kam gënjen. Por, kur kalon ato faza tjera, ajo është vujtje, nuk është të mënë, ajo është vujtje, është angth, është piklim, është njëri u është shumë i erdë kur futët në ato gjonë. Albatros, ka fund dashuria? Kjo është pytja fundit. Dëgjot, është dashuria si emocion, është në themelin, në thelbin e krijimit. Gjithë shka është kriju si akt dashuria. Unë e besoj këtë gjë. Dhe dashuria është një gjë që mundët me imbetu çdo situatë dhe mund tjetë e përjeqme. Në kuptimin e përjeqme në sensin e asaj që njeriu e përjeton si të përjeqme. Se njeriu nuk o që një e përjeqme. Por dashuria e ka një të keqe. Do përkushtim të vazhdushë. Edhe dashurit më të mëdha zbehen nëse ti i merë për të mirë qenë. Edhe njerëzit më të përkushtuar, për shumë ti mund të hasësh një njëri që të donë ty shumë, edhe vërtet të donë shumë. Oshë ti për atë njëri mund t'jesh qendra universit, dhe e vërtet, është e ti je qendra universit për atë njëri. Por nëse ti e merë për të mirë qenë, hajë se ky është këtu. Me kalimin e kohës a i do lodhët. Edhe lodhja nuk e zbej dashurin. Lodhja e sjell njeriu ndaj një pikë që thot unë ty du shumë, se ajo nuk ndryshon. Po thjesht më nuk po mund të duru. Do të thonë është një shprehje e bukur anglisht, po më pëlqen e kam dëgjuar me një diskutim thot I love you but I don't like you anymore. Do të thonë thjesht nuk po mund të duru më. Do të thonë se kur i thos po më pëlqen më në shqip sonë për shtat. Nuk e gjen veten më me atë njerëj. Ti pavarësisht që kanë djenë, e shetë që nëse vazhdo në të rishë më atë njëri, ti do jesh i vuajtor, do jesh i erët, do jesh i zymët, do jesh i sikletëshëm, edhe thjesht nuk do në mu qliru për ati angëthi, pavarësisht dashurisë që e ke. Kështu që unë njerëzve gjithmonë ju themë, mëse meni për të mirë qenë tjetin, mëse harë, duhet që si mesaj për këti emisionit del kjo që, për posa atyre gjërave që gjithë ne i bëjmë për njerëzit që i duam, mos të harrojmë që dashuria mos miri rifreskohet duke ja shpreh tjetrit vlerësimin edhe respektin. Vlerësimin për gjonat që i banë, për mënyrën si e sheh botën, edhe respektin për përpjekjet e tina. Në është atë e prova, po të atë fajt i kive pësim këtë thirë. Ishtë shumë në cilë të kësha sot. Kam edhe një malë me pytje të temes. Pa, mirë, vim, herave tje, kër e reguloni këto, vendosni në i matë pa përstasme. Ishtë shumë krajtë. Regjisori ka bëhë nërvoz, da? A bëhë dhëtë ndërpreje, ndërpreje. Fajt i ka vetë. Albatros, ishtë shumë në cilë të kësha sot moment. Falënderit shumë për kohën.